Kryesërisht në këndin e intervistës, ku në këtë pjesë të dytë të kësaj hapësire kam të ftuar dhe kënaqësinë zotin Edmond Spaho, nënkryetari i Partisë Demokratike, me cilin do të diskutojmë lidhur me atë çfarë mund ta quajmë sot një vjetorin e lënies së djegjes së mandateve të opozitës së bashkuar, çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti, çfarë pritet të ndodhë dhe reforma zgjedhore e gjithçka po shoqëron politikën. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Spaho. Sekundër, theksuam një vit nga djegja e mandateve të opozitës bashkuar. Cili ishte qëllimi kryesor i opozitës teksa mori këtë vendim? Sigur se i kemi deklaruar që në kohën që vendosëm të lëmë mandatet para një viti, objektivi ynë ishte që t'i jepnim vendit, dhe ky vazhdon ngelet si objektiv, zgjedhjet lira e të ndershme. Ju kujtohet që në atë kohë një nga arsyet që ne vendosëm të ndërmarrim këtë hap ishte publikimi i përgjimeve për zgjedhjet e Dibrës në 2016 dhe për ato të përgjithshme në 2017. Krejt normale që pas një vitit s'pari këtu desha të them që kur e ndërmorëm këtë hap, ishim të bindur që nuk do t'ishte diçka e lehtë, e thjesht, afat shkurtër. Dinim se me këtë do të ndesheshim, një regjim i cili është i lidhur kokë e këmbë me krimin, sikurse e tregojnë të gjitha faktet, që ka kapur të gjitha institucionet. Përjedhoj beteja do t'ishte e ashpër, por që të vazhdonim të rinim fasad në parlament, të përdoreshim nga kjo majorancë si kopertur apo si kuadër i një rendi të ashtu quajtur demokratik, por që në vërtet nuk ishte kjo që e papranueshme për ne. Sot, një vit nga ky hap, mund të them që kemi arritur disa objektiva në disa plane në rrugën për t'i dhënë vendit zgjedhjet lira e të ndershme. Lëndja mandateve dhe mos hyrja në zgjedhjet vendore, shoqëruar edhe me një cikël protestash, së pari gëzoi mbështetjen e qytetarëve. Për këtë mund t'i referohemi sondazheve të zhvilluar në atë kohë ose që zhvillohen edhe sot, por një fakt i pakundërshtueshëm ishte mos pjesëmarrja e qytetarëve në të ashtu quajturat zgjedhje të 30 qershorit. Ju e dini që rreth 15% sipas gjitha vlerësimeve të qytetarëve kanë dalë në ato zgjedhje, që do të thotë që qëndrimi i opozitës gjeti mbështetje nga shqiptarët. Së dyti, edhe një herë tjetër u vërtetua që kjo majorancë ka ardhur me krimin. Është mpushtet nga krimi, i shërben krimit, dhe krimi i shërben për të ruajtur këtë pushtet në periudha zgjedhjesh. Të ashtu quajturat zgjedhje të 30 qershorit u diskredituan dhe treguan që Edi Rama edhe kur kandidon vetëm, edhe kur i organizon vetë zgjedhjet, kur konkuron me veten e tij, i manipulon dhe i ka katandisur zgjedhjet në një farsë të vërtetë. Fakti që edhe në 30 qershor rezultati i votimeve nuk po dilte as pas 27 ditësh, shoqëruar me gjithë parregullsitë që u evidentuan përpara, gjatë dhe pas procesit votimit, cilat janë të dokumentuara të gjitha në raportin e OSB Odhirit, tregon që me Edi Rama nuk ka proces zgjedhor. Pra, ajo që kishim thënë ne në shkurt të 2019-s, u vërtetua edhe një herë tjetër, madje në mënyrën më të mirë të mundshme. Vetë Odhiri, zgjedhjet i përcaktoi si jo në interes qytetarëve, moniste dhe me një sër pa rregullësish. Zoti Spaho, ju i përmendët gjitha aksionet opozitare të ndërmarra. Më lini dhe një faktor tjetër të evidentoj. U ndërgjegjësua faktori ndërkombëtar që në Shqipëri nuk bëhen zgjedhje, që do të kishte qenë shumë e vështirë për ne nëse do të ishim ende në parlament. Sot kemi një dokument
të Bundestagut Gjerman, që është kthyer në dokument të Bashkimit Evropian në të vërtet, i cili pranon krizën politike, ekonomike, kushtetuese, ligjore në Shqipëri dhe ka renditur një sër veprimesh që duhen ndërmarrë për zgjidhur krizën dhe për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Mbështetje të cilën, për të qenë sinqert, nuk e kemi pasur në periudhën para lënies mandateve, ose përgjatë gjithë periudhës shkurt qershor, derisa u zhvillua farsa e zgjedhjeve të 30 qershorit. Po, zoti Spaho, ju tashmë i përmendët gjitha aksionet politike të ndërmarra nga ana e opozitës së bashkuar për të rrëzuar këtë qeveri, për ta çuar vendin në zgjedhjet parakohshme, sepse është problemi i kriminalitetit, kanabizimi, papunësia, një sër problemesh të tjera. Deri më tani nuk arritëm në këtë zgjidhje. Cili do të jetë mekanizmi që do të përdorë opozita e bashkuar për... Asnjëherë nuk kemi pasur iluzion që kjo do të ishte diçka e thjeshtë. Pasi kemi të bëjmë me një regjim diktatorial. Por sot kemi një dokument të pranuar i cili paraqet edhe rrugën për të shkuar drejt zgjedhjeve të lira e të ndershme. Dy kërkesat e para të këtij dokumenti kanë të bëjnë eksaktësisht me objektivin që i kemi vënë ne vetes për t'i garantuar vendit zgjedhje të lira e ndershme. Spari, të kryhet reforma zgjedhore, së dyti të zbatohet reforma zgjedhore, që do të thotë të realizohen zgjedhje të parakohshme me një qeveri tranzitore. Po, zoti Spaho, të ndalojmë pak. Përse ulët në tryezën e reformës zgjedhore, kur ndërkohë përgjatë gjithë kohës, anat e monit me të drejtë se nuk uleshit në atë tryezë pa largimin e Edi Ramës, pa si personin përgjegjës i pari në vjedhjen e votës, si personin që ka rënuar Shqipërinë, ndërkohë ju ulët në këtë tryezë. Ne themi që me Edi Ramën nuk ka zgjedhje të lira e të ndershme. Dhe faktet e kanë treguar këtë. Dakordësia për të kryer reformën zgjedhore ka të bëjë me zbatimin e njërit prej kushteve të vendosur nga Bundestagu Gjerman. Ju thash, pika e parë e këtij dokumenti kërkon kryerjen e reformës zgjedhore. Më pas është kushti i dytë që do të thotë të zbatohet reforma zgjedhore, që do të thotë zgjedhjet parakohshme të lira e të ndershme. Mundësisht të zhvillohen të dyja së bashku në një datë, zgjedhje vendore dhe zgjedhje të përgjithshme, pasi nuk ka luksin vendi për të kryer dy procese zgjedhore për një periudhë të shkurtër. Besoj sot nuk ka asnjë dyshim që zgjedhjet vendore janë të rëna. Mjafton të referohesh raportit të OSBE-dirit, mjafton të shikosh që edhe në kushtet kur kandidoi vetë, një 6 kandidati kanë dalë me probleme me ligjin, të lidhur me krimin, janë edhe një 10 të tjerë që po hetohen dhe rast pas rasti do t'i bëjmë publik. Ne do ta vijojmë bisedën së bashku, por më parë duhet t'i urojmë mirë sa ardhjen zotit Mentor Kikia, drejtori i informacionit në Klan Plus. Mirë se erdhët, mirëmbrëma. Zoti Kikia, ne e nisëm bisedën me zotin Spaho kryesisht mbi çfarë ka shoqëruar një vit djegja e mandateve, pra opozitën, aksionet politike të ndërmarra nga kjo e fundit, për të rrëzuar qeverinë, mazhorancën, për të sjellë zgjedhjet parakohshme dhe ende zoti Spaho ngre pretendimin se mund të realizohen zgjedhjet parakohshme të përgjithshme dhe lokale njëherësh. Për ta nisur nga fundi, ideja e zhvillimit të një procesi zgjedhor të përbashkët lokale dhe të përgjithshme është absolutisht një ide e mirë, pasi ne futemi çdo 2 vjet në zgjedhje, që do të thotë para, që do të thotë shpërqendrim vëmendje, që do të thotë fushat, pasi ne nuk bëjmë fushat vetëm 45 ditë sa parashikon ligji, por ne bëjmë fushat që të nesërmen e përfundimit të zgjedhjeve. Çdo parti që merr pushtetin fillon fushatën e propagandës. Pra përqendrimi i 2 proceseve zgjedhore në një të vetëm do të ishte një zgjidhje shumë e mirë për të kursyer kohë, energji dhe financa një vendi të varfër. Nëse do të referohemi pyetjes për një vit opozit
Ka qenë një vit absolutisht shumë i ngarkuar, me shumë zhvillime, me shumë ngjarje ku opozita ka çfarë të tregojë pavarësisht rezultateve finale. Mendoj që ishte një vit që e faktorizoi shumë opozitën. Djegja e mandateve apo dorëzimi, tërheqja nga vendet e tyre në parlament, padyshim që ishte një vendim ekstrem, një vendim që nuk ishte precedent të mëparshëm, që nuk u mirëprit nga askush qoftë brenda qoftë jashtë, pasi nuk është një lëvizje demokratike, por ishte menduar nga opozita si, le të themi, si një vendim ekstrem për t'i hapur rrugë një aksioni politik shumë agresiv, siç ishin protestat e njëpasnjëshme, të cilat erdhën duke u përshkallëzuar në akte të mirëfilla dhune, me shpresën që kjo do të çonte në rrëzimin e qeverisë, jo thjesht tërheqjen, por rrëzimin në kuptimin e përmbysjes, pse jo edhe me dhunë. Në vigjilje të përfundimit të vitit 2019, kjo ishte edhe fotografia e realitetit politik shqiptar, kur ndërkombëtarët ndërhyjnë forcërisht në zhvillimet politike të brendshme, duke përmbysur skenarin e dhunës dhe duke lejuar edhe mbajtjen e zgjedhjeve. Bie absolutisht dakord me KDZ opozitar që ato nuk ishin zgjedhje, por për shkak të emërtimit po i quajmë zgjedhje të qershorit, dhe zhvillimeve të mëtejshme pas të cilat ishin sërish agresive, por që një ndërprerje e elementit të agresivitetit ndaj qeverisjes. Me sa duket, këtu përfundoi edhe skenari apo ideja për ta rrëzuar qeverinë, sepse në fundit vetë fjala rrëzim nënkupton një veprim të dhunshëm. Askush nuk rrëzohet me dëshirë, rrëzohet kur dikush e përmbys, e hedh. Dhe i gjithë aksioni opozitar më pas ishte më i mirë menduar, më demokratik, dhe që çoi edhe në uljen në tryezën për hartimin e reformës zgjedhore, një veprim absolutisht i domosdoshëm. Unë dëgjova profesorin kur tha që reforma është një nga kushtet e Bundestagut. Nëse më lejon të mos jem absolutisht dakord me çfarë është duke bërë Partia Demokratike, jo thjesht për pjesëmarrjen, pasi Partia Demokratike nuk mund të qëndronte e vetë përjashtuar nga të gjitha rregullat e lojës politike, nga të gjitha institucionet, por futja në tryezën e diskutimit për reformën zgjedhore, duke qenë një kusht i Bundestagut, kërkesat mund të ishin maksimale për t'i marrë kësaj reforme, atë çfarë opozita kishte pretenduar në kulmin e aksionit të saj, ndryshimi i sistemit, etj, reformimi i partive politike, një ligj i posaçëm për financimin. Gradualisht, Partia Demokratike, ashtu siç hoqi dorë, me sa duket e detyruar, nga elementet agresiv të rrëzimit të qeverisë, hoqi dorë edhe nga ca kërkesa, të cilat në një farë mënyre edhe bën që shoqëria ta mbështesë Partinë Demokratike dhe u shkua në këtë tryezë si një situatë krejt normale për të reformuar një sistem zgjedhor i cili, me sa duket, do çojë në thjesht në atë reformën e përhershme që. Nuk ndaj njëjtin mendim për këtë çështje, por së pari duhet të them që nuk ka pasur asnjë skenar nga ana jonë për të rrëzuar qeverinë me dhomë. Madje, nëse do t'i referoheshit disa veprimeve sporadike të rastësishme, ato ishin të nxitura në radhë parë nga përdorimi i jashtëzakonshëm i gazit ndaj demonstruesve. Objektivi ynë ka qenë të garantojmë zgjedhje të lira e të ndershme. Jo vetëm për vete, sepse jemi opozitë dhe i vetmi mjet që kemi për të ardhur janë zgjedhjet, dhe ato duhet jenë të ndershme. Por radhë parë për qytetarët, nga zgjedhjet rrjedhin gjitha zhvillimet e tjera. Tani, nëse ne do ta shikojmë me kujdes periudhën nga qershori, fundi pasi u zhvilluan zgjedhjet, deri në fundin e shtatorit, kur doli edhe dokumenti i Bundestagut, fakt ne arritëm që
të vërtetojmë që këtu procesi zgjedhor, edhe kur zhvillohet dhe konkurojnë vetë ata, përsëri manipulohet dhe rezultati nuk del, sikur se nuk doli apo jo. Dhe ka një raport Odirit i cili e rrëzon tërësisht të farës. Dhe ju tregoj edhe ndërkombëtarëve që këtu ka një problem shumë serioz dhe duhet ndalemi. Dhe kjo ishte edhe një nga objektivat kryesor kur la mandatet, të ndërgjegjësojmë brenda dhe jashtë vendit që këtu ka një problem shumë të madh. Në shtator çfarë kërkuam ne? Ne kërkuam që reforma zgjedhore me dokumentin prej 5 pikash të zhvillohet jashtë parlamentit, sepse ai është një parlament ilegjitim, të zhvillohet ndërmjet 2 palëve majorancë opozit dhe me ndërmjetësim ndërkombëtar, nëse ju kujtohet. Eksaktësisht sot me marrëveshjen që kemi bërë, ne kemi arritur që reformën ta nxjerrim jashtë parlamentit, zhvillohet në një këshill politik dhe jo më kot ka emrin këshill politik, për t'i dhënë atribute politike të cilat pretendonte t'i kishte parlamenti. Këto i ka sot ky këshill. Çka do vendoset atje, do të miratohet pa ndryshim formalisht në parlamentin monist. Zhvillohet ndërmjet 2 palëve, majorancë opozit, dhe ekspertët e OSB-e Odirit janë garant në radh parë për të zgjidhur, do të shërbejnë, do të japin kontributin për të zgjidhur çështje të diskutueshme, dhe pastaj për zbatimin e reformës zgjedhore. Ne nuk kemi hequr nga asnjëra nga çështjet që u përmendët, nuk kemi hequr dorë. As nga financimi i partive, i cili do të adresohet, as nga çështjet që kanë të bëjnë me dhe që nuk janë pjesë e një reforme të zakonshme elektorale, por që kanë të bëjnë me përdorimin e krimit të organizuar, përdorimin e parave që rrjedhin nga aktivitetet kriminale, përdorimi i administratës publike. Pastaj ka edhe çështje të tjera të rëndësishme si manipulimi me listat zgjedhore, votimi në emër të emigrantëve kur ata nuk janë këtu, apo regjistri adresave të cilët kanë qenë dhe do të vazhdojnë të jenë shqetësimet tona të rëndësishme dhe që do të zgjidhen me këtë reformë zgjedhore. Kështu që nuk më duket se ne kemi ceduar në komponente të rëndësishme apo në objektiva të rëndësishëm që kemi ngritur vitin e kaluar, që në vitin 2017. Kur kishte një institucion të protestës të ngritur, Partia Demokratike kishte një paket objektivash dhe frymëzoi njerëzit që ta ndiqnin, ku në krye qëndronte kërkesa Krijoi një kaos për largimin e qeverisë. Dhe kjo kërkesë është edhe sot e kësaj dite, zoti Kikia. Tashmë ne i ngelemi asaj që me Edi Ramën s'ka zgjedhje të lira e ndershme. Dhe faktet treguan edhe 30 qershori e tregoi. Kjo duket si një refren, pasi kur thuhej që me Edi Ramën s'ka zgjedhje, kërkesa ishte të largohet qeveria, pastaj të largohet Edi Rama, pastaj të bëhet 1 2 3 4 5. Tashmë duket një gjë e pranuar afrofe që Edi Rama nuk ka për të larguar, opozita, unë nuk e kundërshtoj pjesëmarrjen e opozitës në punën për hartimin e reformës zgjedhore, por ajo që do të mund të nuhasim sot është që kur opozita, thash një herë, u tërhoq nga i aksioni agresiv, unë nuk mund të pranoj që aktet e dhunës, dhunë ishte edhe ajo e policisë mbi protestuesit, po këtu jemi duke folur për protestat. Aktet e dhunës ishin gjëra sporadike. Kontestimi agresiv ishte pjesë e platformës për ta detyruar qeverinë të largohej. Tashmë duket që nuk ka pasur asnjë skenar nga opozita ju jeni brenda gjës dhe për të ardhur në pushtet nëpërmjet dhunës. Ne e dimë shumë mirë, e kemi deklaruar që vetëm me zgjedhje do të vinë. Të detyrosh qeverinë të tërhiqet është njëra gjë dhe të marrësh pushtetin me dhunë është tjetër gjë. Unë si forcë politike mund të detyroj qeverinë të largohet edhe përmes dhunës, por pastaj do t'i nënshtrohen procesit zgjedhor për të marrë ose jo pushtetin. Dhuna asnjëherë nuk ka qenë pikpyetja më shumë në tavolinë Kikia për dhe zotin nuk është Spaho. ushtruar, madje pavarësisht nga çfarë mund të mendohet, nuk është në traditën e forcës tonë politike që ta ketë dhunën element të arsenalit të saj politik. Zoti Spaho, në 2017 u realizoha një marrëveshje për një qeveri tranzitore. Tashmë, opozita vjen sërish me një propozim të tillë për realizimin e reformës zgjedhore, krijimin e një qeverie tranzitore kujdestari 100 ditë përpara mbajtjes së zgjedhjeve. Pse duhet të mendojmë ne se
në këtë moment do t'jetë efikase kjo qeveri tranzitore? Pavarësisht krahasimeve, mendoj që nuk qëndrojnë dhe me këtë rast i them edhe zotit Kikia që ne nuk kemi hequr dorë nga kërkesa që të zhvillojmë zgjedhje pa Edi Ramën. Janë të gjitha faktet, të gjitha të dhënat, që me Edi Ramën zgjedhje të lira të ndershme nuk ka. Përjedhoj të hysh në një aventur tjetër me të, do t'ishte vetvrasëse. Prandaj kërkojmë dhe të bëhet rregull, që derisa të hyjmë në Bashkimin Evropian, që do të kërkoj shumë vite, në zgjedhjet e përgjithshme, 100 ditë përpara tyre të mund të krijohet një qeveri neutrale, tranzitore, detyra e cilës është të përgatisë dhe të zhvillojë zgjedhjet pa kontestueshme, të lira e të ndershme dhe mbi bazën e vullnetit qytetarëve të shkojë pushteti atje ku ka shkuar dhe vota. Në rastin e 2017-s, ai ishte një eksperiment ku në kryet qeverisë vazhdoi të ngelej Edi Rama, ministrat tanë nuk patën asnjë lloj pushteti në një administrat tërësisht të Partisë Socialiste, e cila nuk pranonte të merrte të urdhërohej apo të zbatonte gjërat të cilat do jetë edhe në ato qeverisje tremujore ku në pamjet parë duket si një gjë, si një rësi pozitive, ku kjo qeverisja neutrale do... Qëllimi është të kufizohet sa më shumë mundësia për të manipuluar zgjedhjet. Dhe çdo gjë që i shërben këtij qëllimi nuk ka arsye pse ta paragjykojmë dhe ta rrëzojmë. Profesor, shiko, zgjedhjet, ato që e njohin procesin e mirë të zgjedhjet, tashmë nuk vidhen më kur numërohen, dikur kur 3 njerëz i ndanin, kaq PS-s, kaq PD-s, kaq LSI-s. Sot fillon shumë kohë më përpara. Vjedhjet kanë mbaruar kur vin dita e votimit. Kur ditën e votimit thjesht bëhet ekzekutimi. Njerëzit shkojnë votojnë ashtu si kundër janë marrë vesh paraprakisht me shitblerje votash, me pazare tjera, me premtime, me the thash. Vetëm duhet biem dakord për një gjë. Nëse nuk do të hiqet dorë, nëse do të vazhdohet që vullneti politik tjetë për të bashkëpunuar me kriminal, për të përdorur paratë e pista, për të përdorur administratën e tjerë, sa do ndryshime të bëjmë ne, sa do ta transformojmë kodin zgjedhor, sa do t'i përmirësojmë rregullat, nuk ja dalim dot. Por këto janë masa për të kufizuar këto mundësi, për t'i zvogluar. Dhe ky është një problem i gjithë shoqërisë. Nuk është vetëm problemi i opozitës apo i Partisë Demokratike. Nga kjo bisedë shkurtër këtu, nëse do më lejoj kolegja, ne të bëhemi barrikadë edhe të arrijmë të realizojmë zgjedhjet lira të ndershme. Absolutisht, kjo do të jetë një fitore për gjithë. Kjo është një betejë e gjithë qytetarëve. Qeveri në opozitë kudo që të jenë. Ka një perceptim të ditët e fundit, le të themi javët apo muajt e fundit, kur aksioni opozitar ka zhvendosur zyrën nga Partia Demokratike tek selia e presidencës. Është presidenti që në fakt duke shfrytzuar institucionin si institucion, por edhe autoritetin e tij si kryetari i shtetit, që ka marrë le të themi flamurin e të bërit opozit, sot u përballa me disa deklarata absolutisht shumë të forta dhe të padëgjuar ndonjëherë. Presidenti ka disa herë që flet për një grusht shteti nga ana e mazhorancës, në fakt grushtet e shtetit organizohen nga poshtë lart dhe jo nga lart poshtë. Foli për sot disa dekrete që do të miratohen së shpejti për të frenuar të grusht shteti, për një popull që do ta shpërndaj parlamentin dhe presidenti thjesht do dekretoj vullnetin e popullit. Ka ca paralajmërime, gati duken kështu si parapërgatitje për një revolucion, por nuk duken kundër revolucionarët, por është vetëm Ilir Meta në zyrën e tij. Po dhe deklarata e Bashës, kush dëmton kushtetutën do të përballet me rezistencën qytetare. Këto deklaratat e presidentit vinë një ditë pasi u takua me kryetarin e opozitës. Kur i kap institucionet. Jo, në parim janë dakord. Në fakt, unë ka ngelur vetëm gjykata kushtetuese. A ka brenda Partisë Demokratike në frym, le të themi, për ta ndjekur presidentin në këtë aksion, për të thritur sërish protesta? Kjo nuk është një ngjarje që ka dalë sot. Kjo ka qenë
tetor dhe nëndor, ku po bëhen tentativa për të kapur edhe institucionin e fundit, që është gjykata kushtetuese, dhe t'i merren kompetencat presidentit. Ndërkohë, agravimi i qëndrimit të presidentit absolutisht i gjithë fundit. Ka pasur disa zhvillime, apo jo? Dje presidenti doli një konferencë majoranca ju drejtua Komisionit Venecias. Edhe presidenti, për atë çështje që po diskutojmë, shkoi në Komisionin e Venecias. Një ditë para se të vinte Komisioni i Venecias në Shqipëri, për të zgjidhur këtë konflikt, majoranca miratoi ligjin për t'i hequr presidentit kompetencën e betimit për të bërë antar i gjykatës kushtetuese. Pra tjetër u kërkua dhe tjetër gjë u mbajt. U e vunë përballë faktit të kryer. Gjëja e pasqaruar publikisht në këtë moment është, a ka një koordinim në qark të shkurtër mes presidentit dhe Partisë Demokratike dhe a ka apritet një aksion i shpejt në terren? As mos prisni që ne të bëhemi, ose si me thënë, të krijojmë skenare të tillë. Këto janë zhvillime të cilat kanë ardhur nga qëndrimet e majorancës. Majoranca tjetër thot dhe tjetër gjë bën, ndryshe vepron. Dhe reagimet janë për të mos lejuar që gjykata kushtetuese të bjerë në duart e kësaj majorance. Pra janë a priori këto? U publikua nga presidenti faktet tjera se çfarë ka ndodhur. Edhe qëndrimi i kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, i cili as se ka marrë në konsiderat dhe i ka fshehur ato çka presidenti i ka shkruar në lidhje me emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese. Si një funksionar i lartë i Partisë Demokratike. Po si mendoni ju, nëse kapet edhe institucioni i fundit, opozita duhet rritë bëjsehir? Jo, absolutisht jo. Thjesht unë përpiqem të kuptoj sa më qartë çfarë ka dashur të thotë presidenti dhe çfarë të ndodh. Domethënë, si përkthehet në Partinë Demokratike deklarata e presidentit që parlamentin e shpërndan populli, presidenti thjesht do ta dekretojë atë. Për këto duhet të pyesni presidentin. Parlamenti për ne, si përkthehet kjo në Partinë Demokratike? Për ne është shpërndar në shkurt të 2019-ës. Ne i kemi ikur këtij parlamenti. Pavarësisht se çfarë thoni ju, parlamenti vazhdon miratoj ligje. Ai është parlament formal. Ai miraton ligje. Të gjitha nuk është problemi tek ligjet. Për çështjen kryesore që po flasim, për t'i garantuar vendit zgjedhje të lira të ndershme, edhe majoranca vet e pranoi që ky parlament është formal. Apo jo? Jemi dakord. Ne mund të bijem sot dakord për shkak të shkallës lartë korrupsioni, le të themi, të qeverisë, që ne nuk e njohim qeverinë, nuk e njohim parlamentin, por në fakt qeveria është aty, qeveria merr vendime, miraton ligje, miraton taksa, parlamenti është aty, merr vendime. Dhe sot kemi dokument. Po t'ishe shpërndar parlamenti nuk ishte funksional. Është qëndrim i ndërkombëtarëve. Kemi dokument, apo jo? Që pranon që në Shqipëri ka i krizë të thellë madje, në të gjitha fushat, dhe të gjitha aspektet. Dhe që kjo duhet zgjidhur. Dy janë ato që i takojnë opozitës për të luajtur rol. Të kryhet reforma zgjedhore dhe të zbatohet ajo. Për pikën e parë, u ulëm tavolinë, po japim kontributin tonë. Sa po të miratohet reforma zgjedhore në 15 mars, duhet kalojmë në çështjen tjetër, në zbatimin e reformës zgjedhore, që do të thotë zgjedhjet parakohshme. A do t'i pranojë Edi Rama këto? Nuk habitemi ne nëse nuk do t'i pranojë, sepse e ka treguar qëndrimi i tij për një kohë gjatë. Por nëse nuk do të zbatojmë atë dokument i cili është baza për zgjidhjen e krizës politike dhe për hapjen e negociatave, ju e dini ka edhe një detaj tjetër në dokumentin e Bundestagut. Mbledhja e parë ndërqeveritare për hapjen e negociatave të zhvillohet pas miratimit të kodit zgjedhor. Mbledhja e dytë, që është ajo kryesorja, dhe që zhvillohet zakonisht 3 ose 4 muaj pasaj, pasi të jetë zbatuar kodi zgjedhor. Pra, ne i referohemi një dokumenti ndërkombëtar, një tregues i vullnetur se si do të veprojë Edi Rama, është puna e tij, por ne do të analizojmë këtë çështje
pas miratimit reformës zgjedhore dhe do të mbajmë qëndrimet në përputhje me gjendjen. Përfshirë të gjithë mekanizmat që ne kemi në dispozicion për ta çuar vendin në zgjedhjet. Ka një plan për t'i paditur për antikushtetueshmëri zgjedhjet vendore në momentin Zgjedhjet vendore tashmë janë çuar në gjykatë kushtetuese. Janë çuar nga faktorë të tjerë, po jo faktorë politikë, nga shoqata e protarëve bashkive. Për ta përmbledhur bisedën, zoti Spaho, qëndrimi politik për ato zgjedhje nga ne dihet. Ju pyeti pak më parë, në sekonda limit jemi, do të ketë protesta në vazhdimsi pas kësaj ditës së sotme? Pas miratimit reformës zgjedhore në 15 mars, në varësi nga hapi tjetër që do të jetë, a do të shkoj vendi apo jo në zgjedhjet parakohshme, ne si opozitë do të mblidhemi, do analizojmë situatën në përputhje edhe me qëndrimin e maxhorancës dhe do të marrim të gjitha vendimet e nevojshme, përfshirë edhe protestat për ta çuar vendin në hullinë e zgjedhjeve të parakohshme. Ju falenderoj shumë zoti Spaho, zoti Kikia që ishit në studion e Ora News. Do të kemi mundësinë të jemi edhe në diskutime të tjera mbi atë çfarë do të shoqëroj pra zhvillimet edhe në opozitën e bashkuar, ndërsa të nderuar shikues, këtu ka përfunduar dhe hapësira informative e kësaj mbrëmje. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ne ritakohemi nesër.